çka mundzi. Çfarë kërkon? E ke parasysh atë shprehje në rrjetet sociale? Çfarë porosit online dhe çfarë të vjen? Hurm lluqe. Unë them hurm arabie me shoqëruar me ndonjë arr. Mirëmëngjes, Yzgen. Mirëmëngjes, Yzgen. Ua, dhe Yzgen është kombinuar me ne, mi bërë si hurma gjithë sot. Dan, kemi connection. Po, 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 e të ka armë. Ndëshe, ola së të. Bau, mërë e flore, bau. E ti unë që të, të një energi të jashtë zakonsh me ty kjo këngëtarja. Ma i kushëja. Në fakt, ti kërkove e këngën e Jonida Maliqi, ti, se kërkuam edhe ditën e djeshme që ta bënim një parë refreni, po Marsi nuk... Nuk ka problem, dhe Adelina Ismaili më ndezë një loj si Jonida Maliqi. Të ndezi më shumë se ç'duhet se na hoqë shën. E mo, Yzgen, jemi me shumë edhe njerë. E nisim nga e para. Vetëm refreni për qenë shumë. Gati? Shive. Po da fillosh në gjesin me këngë Yzgen, ashtë të shkam. Dhe gjecën barë. Se nuk jetoj do të pa muzikë. Prandaj edhe ne jemi gjithë energji. Kjo është gjë më e mirë, po. Nuk furnizoni telefonata, po muzika, po. E ja, kështu dhe t'japim edhe ty pak rritë muzike. Do ma transmitoni, po. Që të transmitojmë të energjinë e bukur. Super. Po si e sot, si është të gëzirë universi? Shumë mirë, edhe universi më mirë, se me hënën peshtë e thashë që ishte pak situatë nevoj për të shlodhur, ta një hëna hynë në dashë, kështu që sot është një ditë më energjike, një ditë për të marrë iniciativa, për të bërë punë, për të zgjidhur çështje dhe për të pasur vrull mbi të gjitha në aktivitet fizik dhe të qenurit më mirë me veten. Kur hyn hëna në dashë është lajmi mirë për dashën apo i keq? Është lajmi mirë, nuk është shumë i keq, po bëhen pak më emocional se ç'duhet dashët. Pra ka përplasje emocionale, njohin anën e tyre më intensive. Është patjetër hëna është ditore, nuk është se qëndron shumë gjatë në një shenjë, kupton? Fal zotit që është nga ditore. Dhe po, prandaj është sa për horoskop ditor. Kamën e dashit tim në shtëpi. Mos është ditë në vazhdim emocionale do ishte problem. Jo, është një gjë kështu, proces normal ditor që besoj gjithë njerëzit e kalojnë me veten dhe disa herë gjatë muajit. Okej. Gjithsesi dashi do jetë më përqendruar tek vetja dhe tek emocionet e veta. Do kërkoj të ketë nevojat e veta, pra nuk do bazohet shumë tek nevojat e tjetrit sot të paktën. Jo në ditët në vijim, por vetëm sot. Gjithsesi, nuk mund them që ka gjëra shumë të mëdha, por ka përballje, ka momentin ku mund të shprehë ndjenjat e veta dhe momentin ku të tregoj nevojat emocionale që ka. Tani, nëse kjo gjë merret dhe përkrahet nga partneret, do jetë gjë e mirë. Por nëse kemi dashë që nuk përkrahen shumë nga partnerët, mund të ndodhi që të ndjen të lënduar, të mënjanuar dhe të mos pasurit atë vëmendjen që dëshirojnë. Kjo mund të jetë pak a shumë dinamika e dashit për ditën e sotme. Duhet kalojmë tek shenja radhës, tek Demi, e cila e pret një hënë plot, por para hënës plot, unë po flas për çfarë mund ta presi sot dhe këto 2-3 ditë në vijim, që do jetë një farë përplasje dhe mos marrveshje në çift. Duke qenë se jemi në një sezon akrepi, duke kundërshtuar disa planete në dem, ndodhë që marrëdhënia në çift deri diku të razohet. Për çështje mos marrveshjesh dhe kokëfortësie më shumëti, pa tjetër demat janë më shumë si shenjë kokëfort, se sa çfarëdo lloj partneri që mund të ketë, nuk mund të jetë më kokëfort se vetë demi. Këtë e shojmë. Kjo shihet shumë qartë tek demat. Gjithsesi, është fokusin marrëdhënie dhe ndoshta duke fokusuar shumë në diçka, fillon dhe gricesh, fillon gërmon, po tani po gërmove do gjesh, me çfarë të kapesh. Demi kështu. Demi. Edhe prandaj unë pres ndarje momentale dhe rikthime po ashtu, jo ndarje tragjike, po thjesht ndarje momentale për mos marrveshjet në çift. Gjë që pritet këto 2-3 ditë. Gjë që i ndodh pak a shumë dhe binjakut, po binjakut i ndodh në një formë tjetër. Binjakut do zbuloj gjëra lidhur me partnerin, do marri vesh informata dhe fjalë që mbase nuk mund t'i pëlqej, dhe kjo mund t'i shkaktoj konflikte binjakut në lidhjet që mund t'kenë. Pra, pa tjetër është një periudhë e mirë për të pasur një jetë reja, por për ata që janë në çift, binjaku dëgjon informacionet të gabuara për partnerin dhe
nuk përmbahet, por e çon direkt marrëdhënien në temë diskutimi dhe vendoset përballë disa fjalëve që nuk do i pëlqej shumë. Dhe për këtë arsye, priten sherre nga demat dhe nga binjakët në çift, kush ka shoqërinë, miqësinë e afërt me këto dy shenja, mund të ngjojë që jo po undava përfundimisht, pastaj pas 5 minutash jo se u pajtova. Një gjë kështu e paqëndrueshme në trurin e tyre. Po mirë, e bën ka dhe një çik të bukur marrëdhënie, se the ishin këto ndarjet e përkohshme. Po të përkohshmet janë bukura. Këto të përhershme, që t'i bëjmë? Nuk shkojmë deri jashtë largë, jo. Këto përkohshme, këtu gjysëmore. Gjysëmore, pastaj moment nervash, ose me ditë, edhe me ditë. Jo, me ditë është shumë. S'përballojmë dot. Nuk kemi më mosh. Kemi mosh. Pak a shumë kjo është energjia për gjithë që pritet për binjakët. Duke kaluar te gaforja, gjë që me Venusin në Bricjap, marrëdhëniet e gaforës harmonizohen, pra do e shohim gaforën më altruiste, do bëj më shumë për partnerin, do jetë më ndihmuese dhe më suportive. Por gjë që do marrë një feedback të mirë, ndryshe nga dy shenjat e tjera, gaforja do ketë një feedback pozitiv në marrëdhënie dhe mund të jetë pikërisht momenti ku marrë një dritë jeshile apo një shpresë për marrëdhënie të cilat ato mendojnë se nuk funksionojnë më ose kanë mbaruar. Por çfarë më bën përshtypje është që fokusi më i lartë i kësaj periudhe janë marrëdhëniet për demin, binjakun dhe gaforen. Po ashtu, gaforet edhe vetë do ndihmojnë dhe do favorizojnë në çështjet të punës, të kontratave dhe të partnershipeve të ndryshme që mund të kenë në biznes apo në çështjet e tjera projekte. Kalojmë tek Luani. Luani, siç e thash, do ketë shumë anë të mira përse i përket aspekteve të karrierës dhe parave, por mund të marrë një shqetësim familjar, pra mund të ushtrohet presion nga familja, mund t'i kërkohet një nder, një favor, dhe nëse Luani nuk e bën këtë favor, mund të akuzohet se nuk po bën ai sa duhet, pra një shqetësim e papritur nga hiçi mund t'i vi pikërisht nga ana familjare. Dhe mund të jenë disi të frustruar, por fokusin më të lartë do e mbajnë të karriera dhe parat, sepse aty do i shojnë rezultatet pozitive dhe suksesin. Vjezhëreshët do jenë duke diskutuar dhe duke mbipenduar për çështjet martesore. Pra ka vjezhëresha në lidhje të cilat mendojnë nëse duhet apo jo të kalojnë në një martesë dhe të hedhin hapa më të lartë. Por duke qenë se ka qenë një periudhë retrograde me Jupiterin retrograd dhe Saturnin retrograd, planet virgjëreshës janë kthyer përmbys dhe është përballur me situata ku e ka me më dyshje nëse duhet martohet apo jo me partnerin që ka. Dhe po ashtu i është ngadalësuar ky proces, por e mira është që kjo gjë do ndodhi. Pra ky lloj vendimi do merret herët avon, sado që mund të jetë zvarritur. Dhe është një periudhë paqe mirë për të mbyllur çështjet gjyqësore. Pra vizhëresha që mund të kenë kaluar në divorce, ose të kenë gjyqje pronash, është pikërisht momenti ku deri në fund të nëntorit, këto çështje do marrin një hov shumë pozitiv dhe në favorin e tyre. Kalojmë tek peshoret. Sa i përket peshoreve, shoh një shpresë shumë të madhe për të fituar para jashtë vendit. Pra mund të krijojnë kontakte dhe partnershipe me vende jashtë, ku mund të fitojnë para, mund të bëjnë mbas edhe udhtim për të punuar jashtë. Aman të keqe, mos na i thua këtë lajme, kështu ka që rrufeshëm. Po ti mos na ikë, ti merë lekët. Shkoj të marë lekët dhe po vi prapë. Me transfert. Po ku këtë, ma... Po këtë se si mi bërë akoma antare sepës. Është ti është një kërkes. Avash, avash fillon. Kryohen 2-3 bashkëpunime. Kur ndodhë kjo tani në nëntorë, po jam shumë në zënë. Po, të ditë në vijim. Ska gjëzë, nuk është asë kush i zënë për leko, zemë e ime, nuk ka. Mos nuk e ka për sytë, Matilde, mos e ka për një peshore tjetë. E pra, të lutëm, mos qarota. Shumica e peshoreve që tentojnë dhe aplikojnë për të jetuar jashtë një, shumica e atyre që tentojnë të kemë biznes jashtë, shumica e atyre që edhe duke qëndruar në Shqipëri, tentojnë të krijojnë partnershipe apo bashkëpunime me jashtë, e kanë pozitive këtë gjë. Pra, është në dorën time, nëse unë e marë guximin dhe qoj aplikimin e kam fituar, e ke fituar, edhe këto viza turistike, permite, gjëra. Ate kemi më poshë. Por që... Që janë gjëra me të argjuar lekë, mos të janë të argjuar. Ne duhem gjëra që fitohen lekë. Që fitohen bitë gjitha. Pra, gjdo peshore, pra edhe unë, nëse vendosë që bë një ekzibicion, një të shmënduri,
krahas angazhimeve, ngarkesës që kanë. Ti shtoj vetes dhe një tjetër ti thua arrit. Pra të del për mbar, ty dhe peshoreve ju del për mirë. Si thotë koleg ta bëj? Ose të paktën ti them që kategoria më me fat është kjo kategori që po e synon këtë gjë. Tani edhe nga ty e pres. Do ta kem vath në vesh. Po. Bukur. Vath në vesh ke plot dhe do e bësh piercing. Bush komplet vesh. Që kur të të leverdisi të ambash, ku mos të vrit dhe e heqish. O jo, se unë e bëra film tani, se the Demi mund të krijoj kështu konflikte e pak nëjësia. Pra nësë mund të ndodhi për shumë po që unë bëj këta aplikimin, kështu si peshore dhe Demi mërzit e thot e po pse? Po unë të mund, po se Demit nuk i delin ko like të procedurat. Gjithmonë për demat martuar me peshore, bëre specifike fare. Mund të bësh një horoskop vetëm për këtë, të lutem? Të veçantë. Kemi thënë që ajo e merr gjithmonë atë dozën e veçantisë për peshoret e martuara. Ne ta kemi dhënë dhe ty, o Flori, po je mos mirë njonjës. Njonjës. Gjithsesi, ju uroj fat peshoreve që eci në këtë drejtim. Kalim tek akrepat, gjë për të cilat do marrin disa... Po prisës na the për dashurin, para se shkojmë te akrepin. Dashuria është everywhere, dashuria është në distancë, në kontakt, në komunikim, në rrjetet sociale, njohje të reja, flirte, peshoret beqare. Bravo, peshoret beqare. Të martuarit... E ka në shpi. Po nuk patët ko për partnerin, shërë do keni. Kemi, mos kemi. Se jeni busy. Demat punëtor, peshoret punëtore. Akrepit. Sa i përket akrepit, duke qenë se patën një sezon shumë të bukur, emocional, tani vjen një moment ku do fillojnë të marrin disa akuza, mund të akuzohen për gjëra që nuk i bëjnë, ose për gjëra që nuk i takojnë nga partneret, ose mungesa e kohës, mungesa e fokusit, paqëndrueshmëria, dhe mund të kenë dhe akrepat një farë krize në çift, diçka e papritur, sepse deri diku kishin gjetur stabilitet dhe qetësi. Por këto ditë, sidomos deri me hënën e plot në dem, do keni një tronditje në çift. Mund të ndodhi që të zbulojnë diçka që nuk do donin ta zbulonin në lidhjen e tyre, mund të ndodhi që nuk kanë gjetur atë qetësinë që kanë menduar, menduan se kanë gjetur një farë intimiteti, por gjërat fillojnë ndryshojnë rrugës dhe jetës kur nuk i dihet. Mbas akrepi do ecë me këtë moto dhe me fijet e dyshimit që ka. Dhe ajo që vjen do ma konfirmojnë vet akrepat, sepse për momentin është specifike për secilin, por marrëdhënia e tyre në çift merr një kthes tjetër. Unë uroj që për mirë. Por me këto tronditjet nuk i dihet, o i bëjnë më të fortë çiftet ose i shpërbëjnë. Dy rrugë janë. Kjo gjë që i pret pak a shumë në deri në hënë të plot në dem. Shigjetari. Nëse peshoret bëjnë udhëtime për të fituar para, shigjetari bëjnë udhëtime për çiftet, pra për të takuar dikë dhe për të qenë në çift. Mund të vi dikush nga jashtë, por mund të iki vetë jashtë. Është një periudhë ku marrëdhëniet në distanca marrin një hov të vrrullshëm, vjen momenti i takimit, momenti i sarimeve, momenti i një komunikimi më të qartë, të një vizioni më të qartë për të ardhmen. Edhe si kur të thëtojmë për qef, apo për arsye tjera, gjë e mirë do jetë, por e mira është që edhe ata që nuk e kanë në plan të jenë në çift, nëse bëjnë udhëtime, do kenë flirt, do kenë njohje, do kenë takime, gjë që mund t'i kthejë ata në çift. Kështu që atë favor që këtë e të këshigjetari, udhëtimet, horizontet e reja, rrugët, edhe gjërat e bukura. Gjithë lajme që nga sot. Po, e shtronë në rrugë këshigjetari, se shpejti vjen sezoni. Sezoni, si thua ti, Flori? I çiftimit. Po. Kur e kanë tamam me datë? E kanë pas datës 22. Bëuni gati, pas datës 22, gjithë shigjetarëve u fillon sezoni çiftimit. Po shtrojnë rrugën, bra, po shtrojnë. Ta bëjmë reklam. Lumë si shigjetarët. Njihu sot, tako u nesër, çiftohu pas nesër. Kjo ishte edhe reklama. Për shigjetarë. Marketingu. Ja mori akrepit, e? Po. Këto fjallë që theti sot për shigjetarin, akrepi si logaritë dikur. Po, fix. Po, shqyri lajmet mira dhe për shigjot, se shigjot... Shigjo i thua shkurta? Shigjo, po. Në përgatelli. Shigjot. Se dhe shigjot kanë vujt pak. E kanë një ci kriza në ekonomi, po mirë, s'ka gjë, sa të kënë dashurin. Edhe për nga emri që kanë, mund ta... Njësojmë, ose përkufizojmë si kubidi i horoskopit? Po, mbahen. Se dhe dashurina shu e kanë me goditje, me shigjet.
Do zoti godasin atje ku duhet, se mund dalin. Nuk ka shi në Flori. Tani ka që ishko dhe shtremët, po. Nuk... Ata e theti, nuk e tashën. Për gjësi. Ti jemi eshtri, ti jemi eshtri. Po. Nuk e di sa e vjen funa të dashuria. Kaloj këtu shkoj qik të peshku. Po pra se... Nuk po mbaje tavolina, sot më t'i dhe. Tani, kalem tek fillim ish bricjapi. Tani, me thënë drejten, pse mos qiftohen dhe bricjapët? Oho! Në qështje romantike. Pra, të bëhen qift, të kenë lajmet mira pozitive, të kenë romanticitet. Dorëzojmë për ikit përnoj, se për mua fati ishte vetëm të punët. Që të ramë e lekë, shiko të tjerëve të bugurë. Po, ku e konsiderojnë peshoret, atë gjithë peshoret? Vetëm peshoret që nuk rrinë bosh, për të qiftuar. Janë gjithmonë në opcionet. O, Zot. Dhe më thënë, ju peshoret e kanë të mirë qenë. Vetëm peshoret, kur bënë ullëtin, thënë, ja, rebiu që liruam. Se aqë opcionet kanë, zakonisht. Po. Në nëzirë nami si... Në nëzirë nami si persona që keni gjithmonë ku të mbështeteni, keni gjithmonë fansa. E fansat i kemi, por ne kemi mundje vetëm të puna. Shiko, më baroj përshorit. Lere, se s'pëjë është një hakë më. Të bricjapit. Bricjapit, pa tjetër, kush ka Venusin, ka dhe gjërat e bukura. Ta një afer, ushim të mirë, dashuri, shpreje, deklarata dashurie, propozime, kërkesa për të bërë qift. Gjëra që vinë të bukura në anën e tyre romantike. Dhe kështu që dhe bricjapi, du të në shqyjetar bricjapi janë në versionin më të mirë të dashuris. Mund t'jen dhe qifë në njëri tjetëri, në që nuk bën vaki, por gjithës si bricjap mund të mërën në shardolloj shenje dhe mund të kenë një farë përmirësimi. Pa tjetër, ka dhe bricjap kokëfor që vendosin të takalojnë mardhënje në ndarje, të krise, në këte jende, për prap do rikëthejnë këtë periud, ka një gjithë që do i tërheqi shumë fushishëm në atraksion energjik. Shumë. Qartë. Ujorët. Po, ujorët si është me sezonit. Tani, me thënë drejtën ujorë i mirë, po punon për projektet fuqishme, por dashuria her pas here tenton t'i marri fokusin, sepse kanë dhe ato fansa, propozime, kërkesa, për cilat janë ende të pavendosur, se po shojnë personat specifik që do indimojnë në rrugën e karrierës. Pra nuk do kënë halë vetëm për të qënë qift, apo për të qiftuar, do kënë halë edhe që të favorizohen për vizionin dhe të ardhën e tyre. Ashtë edhe ashëndenti më nëzirë mëndja të punat e leku. Po, dhe si sezona krepi që jemi, mund të ndodhi që të kënë një fokus të lartë në qështje të karrierës, të pozicionimit të tyre në vëndet ku punojnë, dhe për të tentuar të angre nivellin e tyre, dhe me hënë e plot që do vi pas taj, do jo a themë më mirë kur të vi hënë a plot, se do ketë ndodhi dhe për ujorin, do jetë një ndërshenjat më të afektuara. Dhe kalëm të këpeshit. Tanis, duke ndarë veç për peshit beqarë që po vjen periudha e fejesave dhe martesave, e gjeti së partnerit të duhur ideal për të pasur një jetë të shëndeshme familjare, ndërsa të martuarit me Saturnin në retrograd në bikok, janë frustruar dhe disiplinuar mirë se si duhet të jenë në sjellje familjare, gjë që mund t'i ketë sjellur pare hati, por tani do fitojnë sërish një konfort të lartë në shtëpinë dhe në martesën e tyre. Pa do jetë një periudh ku do e përmirësojnë mirëqenjen dhe marrëdhënien që kanë, duke shmangur konfliktet boshe, keshkuptimet, fjalët e njerëzve jashtë, paragjykimet në çift. Pra, gjëra të këtyre tabuve do zhduken me peshqit në marrëdhëniet e tyre. Dhe periudh shumë e mirë pashtu për të zgjidhur çështje gjyqësore, për të marrë kontratën që presin, çështje pune, për të marrë përgjigje për peshqit që kanë çështje ligjore dhe pashtu marrëdhënie me jashtë apo gjëra punë që vinë në të gjitha format tek peshqit. Po nuk e dim çfarë po bluan Flori, po kam ca projekt. Rëndësi ka të mos kesh gjyqje. Jo, gjyqje s'kam, po kam ca kontrata të rëndësishme pune. Kam marrë ca propozime të tjera, Matilda. Shefti, do ikë. Do ikësh edhe ti? Po, do ikë. Po kur? Do ikë do për një emision mëngjesi në Itali. Ç'a thua? Po, in italiano. Kur kësha? Po, mund t'i kënë janar. O, dërin janar. Në doli këmë me jashtë. Qa thot? Dë në ikën këj jashtë. Po, jo më se u mendua i gjë gjithë kohës edhe thapë. Mendua, mendua. Një i pëshore në para mehe. Ta për mëndu njërë për para. Realisht, qao i mje i kari amici, buongiorno. Popolo. Italiano. Italiano. Dë ikë.
Po, do zoti del fjalë që të firmosh një kontratë. Presoj që po. Gjithsesi. Po, ja, paska në janar o Flor. Un po them tani, ke një gjë tani. Dgjoj, janar, po mund të bëhet nami. Vjen janari, ja. Vjen janari. Po hyri doli. Na bjen alarmi për me ardhmë kem gjësi zgjen Florin pastaj. Bëni bashkë me Zgjenin se shkon. Ti ke bërë një deklaratë publike me qytetarët që jeta jote mëngjesore mund të lidhet vetëm me mua. Dakor, pra dakor, po nuk bëj fjalë për Italinë, bëj fjalë vetëm brenda Shqipërisë. Po pra s'po flisim për jashtë. Nuk po flisim për jashtë. Por do të kuptosh që e bukur ajo është kur je ti këtu dhe ne bëhemi të dy bashkë. Mm-hmm. Se kur je ti, kur nuk je ti, kundër kujt do bëhemi ne të dy? S'ka sikur s'ka lezet marrëdhënie. Është qartë, është qartë. Po mirë, do ta rimendoj edhe një herë. Mendoj. Mosik, Flori. Dari, mendoj. Flori, mosik. Do hap një sondazh në rrjetet sociale, po urt. Tani... E fillojnë pastaj gjithë fansat e tu, jo, Flori, do dalin këtu para RTS-s, na presin me pankarta. Tani, me që do na shajnë se vdesin të dëgjojnë horoskopin, urime atyre peshve që do fejohen, martohen dhe të dëgjojnë personin ideal. Tani trashgosh dhe ti që po na ikën, çfarë të them unë? Do iki Flori, do iki Matilda, kush do ngelin këtë vend? Po jo, jo, os të ikim asnjëri as tjetri. Do iki Hyzgeni për sot. Dhe ndërkohë, unë që jam gafore, jam treguar më stabil, nuk po flas për ikje. Po do ikësh sot. Sot po. Okej. Ju përshëndes shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ditë mbarë të bukur. Gjithashtu.